Edhe unë, thotë poeti, si ju jam ndruar, e jam përzier e ndryshuar, pa jam bërë shumë herë, zjarr e ujë e baltë e erë. Jo më kot përmend këtu zjarrin, ujin, baltën e erën, sipas filozofive antike, këto janë katër elementet bazë të krijimit të universit. E kuptojmë pra vendin që Naimi i jep qenies poetike në tërësinë e elementeve përbërës të botës. Nejse këtë ndërrim e këtë ndryshim të vazhdueshëm, edhe unë si ju jam ndruar, jam përzier e ndryshuar, e ilustron më gjerë te vargjet pasardhëse. Edhe në qiej fluturoj, edhe brenda në dhe qëndroj. Shumë herë fle në baltë, diku ndodhem dhe në mjaltë. Bënem qengj e kecipir, lul e bar e gjeth i mbirë. Pra poeti gjendet kudo, në qiell, në dhe, në baltë, në mjaltë. Na kujton që ky perceptim poetiko-filozofik Pikërisht, panteizmin e Naimit që Zotin e sheh kudo në çdo send, se çdo gjë që ka krijuar e ka vënë një copëz të vetes brenda. Po po këtu nuk po flet për Zotin, por për poetin. E pra e shihni se ku e vendos Naimi poetin në hierarkinë që nga njeriu i thjeshtë deri tek qenia më e lartë Zoti, pra cili është vendi i poetit, sa afër dhe sa i ngjashëm me Zotin është ai sipas Naimit. Është me prejardhje hyjnore, jam një shkëndijë prej qielli dhe një drudhezë thërrime grimcë prej dielli me zjarrin që i digjet, që i digjet së brendshmi. Dhe nëse ti njeri i zakonshëm je ende kurioz dhe kërkon të dish akoma më shumë për natyrën e qenies poetike dhe poezinë, Naimi të përgjigjet. Shumë fjalë dua t'ju them, po trembem mos ju bëj ujem, mos ju ngatërroj. Pse ka frikë mos na ngatërrojë me fjalën e tij? Po se qenia poetike nuk është aq thjesht e shpjegueshme, si Zoti që është përtej diturisë njerëzore, thjesht duhet besuar, jo hulumtuar. Gjithashtu fjala, gjuha e poetit, nuk është e zakonshme dhe e kuptueshme prej të gjithëve. Sipas Naimit, duhet të jesh i shuguruar poet që të mund të flasësh apo ta kuptosh atë, sepse tipari thelbësor kryesor i saj, përbërësi kryesor i gjuhës poetike është zjarri, që ta djeg mushkërinë siç e pamë më parë. Prandaj gjuhën poetike e quan gjuhë të zjarrtë dhe thërret me emocion në fund e ku shkruhen në kartë fjalët e gjuhës së zjarrtë.